Kushi u lodhë kushi? Ai pa gjevali. I gjon kushi fort i ka mënta rrugën. I gjon fort mënta rrugën. Po gëzohet plaku, gëzohet femija, e zhgënjyer mbeti, shtriga, vjak Serbia. Feston kombi ynë, feston Shqiptaria, Pas shumë shekuj pritje, na erdhi pavarësia. E mposhtëm armikun, robërinë shekullore, të lirë sot jemi në tokën arbërore. Sa trimat na vdiqën, të tjerët na e vranë, që të ish krenare, ata dëshmorë ranë. Dëshmorë ra, burrërisht me i pari, trim mbi trima, Adem Jashari. Të punojmë e të mësojmë, se punët po shkojnë mbarë, të bëjmë realitet bashkimin gjithëkombëtar. Tani festojmë të gjithë, 17 shkurtin 2008, dy shtete e një popull i bashkuar për jetë. Urime pavarësia, oj Kosova nënë, e festofshim këtë ditë sa të ketë diell e hënë.